Meghan Markle, presidente e ardhshme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vjen lajm i bujshëm. E bujshme ka qenë ajo që kanë bërë kompanitë e basteve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ata mendojnë se Meghan Markle mund të jetë një president e ardhshëm e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sipas tyre, Meghan kishte arritur në vend të 5 kandidate mundshme për të drejtuar shtëpinë e bardhë në zgjedhjet e 2024-s. Një kompani e basteve i jep asaj 101 shanse për të fituar zgjedhjet presidenciale dhe sugjeron që ajo të përfitoj sa më shpejt nga oferta pasi më vonë shanset mund të bien. Shanset e Meghan Markle mbeten shumë të larta, por nëse interesi bastexhimve shtohet, ato mund të bien shpejt. Meghan ka aktualisht shanset të njëjta me prezantuesen e njohur amerikane Oprah Winfrey dhe aktorin George Clooney për të kandiduar.